Aktivistë të shoqërisë civile dolën sot para kuvendit në aksion me moton ne vendosim. Ata theksojnë se përveç motivimit të qytetarëve për dalje në zgjedhje, qëllimi i aksionit është të regjistrojnë keqpërdorimet e resurseve të institucioneve publike për qëllime zgjedhore, si dhe kërcënimet dhe frikësimet ndaj qytetarëve për realizimin e drejtës së votës. Në kuadër të aksionit është parashikuar fushat motivuese për pjesëmarrje në zgjedhje dhe për votim të fshehtë. Një herë azi do të ketë linjë fala SOS për denoncimin e shkeljeve zgjedhore dhe monitorim të fushatave zgjedhore të partive. Aktivisti Dragan Dodevski shtoi se përmes këtij aksioni do të zbatohet edhe monitorimi i fushatës zgjedhore të partive politike, si dhe financimi i të njëjtave. Presione dhe keqpërdorime zgjedhore janë vepra penale dhe ato si dhe veprat e tjera penale duhet të denonsohen. Ndërkaq aktivisti tjetër Lumi Bekiri në fjalimin e tij deklaroi se të rinjt janë më të prekur nga politika, kurse nga ana tjetër janë më pak të interesuar për të votuar. Ne me të vërtet mundemi më mirë, por vetëm me votën dhe angazhimin e të rinjve. Ne e dim se në këto zgjedhje do të vendos vota e të rinjve. Për ndryshe, për mes revistës ne vendosim të cilën e boton kjo organizat, qytetarët do të rikujtohen për gjenje reale të shëndetsis, arsimit, varfëris dhe papunësis në Macedoni.